Hilda? Besoj që Thelbi këtu nuk është sa flet Zoti Berisha, apo sa flet dikush tjetër. Thelbi është që Zoti Rama, që kur ka ardhur në krye të qeverisë, ka bërë çdo përpjekje për rënimin e çdo institucioni. Parlamenti ka pushuar së funksionuari, sepse ka pushuar së funksionuari në rolin bazik të tij që është kontrolli parlamentar mbi qeverinë. A kemi më ne kontroll parlamentar mbi qeverinë? Jo, sepse qeveria nuk lejon asnjë hapësirë për ta bërë këtë. As me debat, as me komisione hetimore, as me komisionet e përhershme parlamentare, me asnjë lloj mënyre. Çfarë bën tjetër? Në çdo institucion ne kemi individ të çuditshëm, si puna e Zotit Duçka, si puna e Zotit Neza, apo të tjerë që kemi parë, që janë prezent në përtakime, që s'përfaqësojnë asgjë zyrtarisht. Dhe do me thënë relativizimi këture që s'ka gjë se është ky, po është ky miku Ramës, po është ky miku i Ahmetat, është ky miku i Veliat. Jo, ky nuk është shteti. Kjo është pastaj prona e katër njerëzve. A pranojnë shqiptarët që të jenë pronë e katër njerëzve në Shqipëri apo 10 njerëzve dhe të bëjnë çfarë duan ata? Pra Zoti Rama ka bërë rënimin e të gjitha institucioneve. Dhe përpjekja e vazhdueshme është që ti relativizojmë këto. Kur flitet për parlamentin, relativizohet roli opozitës parlament, kur flitet për institucionet e tjera, për ministrin e financave, për ministrin e drejtësisë, për SPAK-un, për KLP-n, për KLG-n, e njëta gjë bëhet. Pra minimizohet